Pse bebeve okay. Në moshën një vjeçare nuk bën më dhon mjalt me hunger? Ndoshta nga që i bie rënd. Ndoshta nga që është pak i rënd mjalti. Jo, është diçka tjetër. Ose ushqehen me qumësht edhe. Jo. Ah, okay. Pse bebeve në moshën një vjeçare nuk bën më dhon mjalt me konsumu? Vëllai, është një kohë që mas mjaltë duhet me pi dhe ujë, gjithë qyrë se është pak të rronë. Po, se është e rronë, po jo është diçka tjetër, pak ma e madhe. Marem. E manej, nuk e di. Po se di që mas mjaltë duhet dhe ujë se është pak. Po, se është e mbel edhe duhet me pi ujë. Po jo, nuk është kjo është qyrë, është diçka tjetër. Jo, vëllai, është pak që fej, nuk e di. Muharrem, falim deret për telefonin. Ah, ok, pse bebeve në moshën një vjeçare nuk bën më dhon mjalt me konsumu? Ndikon negativisht në sistemin e frymorrjes. Çka më saktësisht? Jo, në frymorrje po... Qysh quhet ajo që i shkaktohet? Qysh quhet që ajo smundje që ajo që i shkaktohet? Nëse bebave, nëse konsumojnë, ka mundësi, rrezik mi u shkaktua e smundje, qysh quhet? Apnea. Se nuk është vetëm te frymorrja, është ngurcimi nervave, muskujve. Edhe ka raste përfundojnë edhe me fatalitet, raste trolla. Paralizën e muskujve të fëmijës. Po dhe po e ka një emën, kërej që ke ka një emën. Jo, nuk të di. Mirë, pse bebave në moshën një vjeçare nuk bën mi dhonë mjaltë, qka shkakton mjalta? Aha, ajo, sa di unë, e qënë lemëzën. Qysh? Lemëza. Lemëza? Jo, është një smundje majrë unë, dishka? A, jo, nuk si... Në regull, Violeta, falim derit për telefonatën. Pse bebeve në moshën një vjeqare nuk bën mjë dhonë mjallë? Qka i shkakton? Qka mundet mjë ndodhë? Si quëta e smundje? Botulizm? Botulizmi. Botulizmi. Botulizmi, bravo. Qka shkakton botulizmi? Qka shkakton dishka në... Një paraliz, diçka të muskujve. Mundet me mrija dhe të paraliza, pra ngushtimi frymorrjes, nervave e gjërat të ndryshme, pra që shkaktohen nga një bakterie që kryesisht gjindet në mjalt, pra dhe në moshën. Dhe një vjeç në po, dhe një vjeç, mas një vjetë mundesh edhe mi u dhonë bebeve pa problem. Mirë, po në moshën një vjeçare nuk bën mi u dhonë mjalt, nuk është mirë, nuk preferohet, sepse mund të ndodhë ky botulizmi.